Apartamentet të blera vetëm 3 vite më parë tashmë kanë dalë në shitje. Investimi në Bregdetin e Durrësit deri në Kavaj ka rezultuar një dështim për pjesën më të madhe të blerësve. Ne shohim edhe nga njerëzit që i drejtojnë agjencive imobiliare për të rishitur ose për të shitur pronat që kanë. Kështu që ata ndërtimeve të reja tani më ju shtohen edhe ndërtimet që janë bler njëherë nga klientët. Ndërtimet që nuk u ndalen as në bregun më të afërt të detit hodhën poshtë të gjitha arsyet pse një familje bleu apartamentin në Bregdet. Të bësh investim 3 apo 4 vite më parë dhe duhet ai shesës për kaq një periudhë kaq shkurtër kohë, do thotë që diçka nuk shkon dobë. Çështë infrastrukturës, e sigurisë, e pamjes, e ndërtimeve rrethe për qark, e shërbimeve, e gjitha këto të tjera. Për agentët imobiliar, apartamentet e pak viteve më parë kanë humbur pamjen relaksuese, vend parkimet e pjesën më të madhe të kushteve në komunitet. Ndërtimet e përfunduara rishtazi, ndërsa kanë dalë në treg edhe apartamentet e shitura vetëm pak vite më parë, kanë ndikuar në uljen e çmimeve, por jo aq sa duhet. Pak në 10-15% ose 20% ka patur ulje të çmimit fillestar të apartamenteve. Ulja e çmimit është modeste, pavarësisht se kërkesa për të blerë është e kufizuar. Agentët imobiliar vlerësojnë se në tregun e banesave janë bërë shpenzime dhe shitësit tentojnë të mos u mbasin nga ky transaksion. Shitja e shtëpisë pushimit nuk do thotë domosdoshmërisht të heqësh dorë nga një banese dytë në Bregdet. Sipas agentëve imobiliar, shqiptarët po kërkojnë banesa më cilësore në komplekse pranë detit.